trabalho, aqui que está no Mato. Pro çto ne çto konvidau ne ku me ditu edhe jena mënu me bosa ma mirë çto prank se kina bo për 17 shkurtin ditën e pavarësisë Kosovës edhe jena mënu me bo ma mirë dikun kena pos mikrofon dikun ju se kena pos qëtë mikrofonin çto pa Iris kena mujt me nrejt mirë se dhe qëta shkërën të prejt bërë nga shtati gësh gësh se gjithë edhe s'kena mujt me nrejt mirë edhe ka bo zhurë ma shumë për qëta nuk i pun shti pjesë tjera me mikrofon. Edhe falemderit shumë që keni këshirë dhe i fund. Kena me bo halo që si pranks. Ka me odhë video që kena me bo loja sene. Ka dhe prank atjet po ishtime një video tjetër. Pra veç se tëm këshimi video nashme.